Tirana vazhdon të përgatitet për Europën, por ndërkohë vjen të jetë aktive edhe në merkato, sërish në orbitën e bardhë bluve. Mund të jetë ish kapiteni Shkëndijes, Egzon Bejtullaj. Lojtari është pas skuadër dhe pëlqejet shumë nga drejtuesit e skuadrës bardhë blu. Ai së bashku me Hoxhallarin dhe Najdovskin mund të jenë një treshe shumë e fortë për superioren. Me Spalve ka pasur diskutime të gjata. Për shërbimet e mbrojtësit është interesuar dhe Partizani. Dinamoja ka tentuar ta marrë, por lojtarja ka refuzuar skuadrën blu. Bardhë blut si fillim duhet të zgjidhin çështjen e Obanorit. Lojtari ka firmosur me skuadrën bardhë blu, por klubi nuk e sheh në planet e tij dhe me shumë mundësi lojtari nuk do të vazhdojë me Tiranën. Gjithsesi, largimi i Obanorit mund të mbajë pengafrimin e Bejtullajit te Tirana.